Luiz mezi priste t'i propozonte Kiares. Çdo ditë, ai mendonte për mënyrën e përsosur për t'i kërkuar asaj të martohej me të dhe donte që ai të ishte një moment i paharrueshëm. Ai planifikoi t'i propozonte në plazh, i rrethuar nga drita e qirinjve dhe luleve, ashtu siç e kishte ndëruar gjithmonë. Luiz kalonte orë të tëra çdo ditë duke hulumtuar ide dhe mënyra të ndryshme për ta bërë propozimin më të veçantë për Kiaren. Çifti i mënjanës bisedat për lojën e tyre personale, një prej tyre ishte një mundësi propozimi nga ana e Luizit. Ky i fundit e pyeti Kiaren se si e ndëron ajo propozimin, vërtet, si e bëni propozimin, të ulem në gjunjë me unaz? Kiara thot jo mo, nuk ka gjë, varet nga vendi ku jemi. Luiz i thot le të bëjmë në Myslym Shyr në trotuar, në dhomë të gjumit, në salon, balkon. Kiara përgjigjet nuk na në balkon është pak i ngushtë, jo aty jo e diti ku, Luizi. Ku moj në Paris, Kiara, Të jetë pra pak vend unë, të sfidoj të bësh në Myslym Shyr, të japë fjallën që nuk do qesh.